Intervista e ditës në Radio Ngjallja. Miqtë e Radio Ngjallja, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Intervista e ditës. Sot me mua në studio është avokati Alban Duraj, me të cilin do të flasim rreth ndotjes së mjedisit dhe zënje në hapësirave publike. Alban, faleminderit që jemi me mua në studio. Ju falenderoj shumë dhe është kënaqësi të jam në radion tuaj. Shohim çdo ditë se si shkatërrohet mjedisi ynë, se si ndoten ujërat, toka dhe ajri. Mbeturinat paraqesin një problem shumë të madh dhe serioz për shoqërinë tonë. Avokat Duraj, çfarë të kuptojmë ne me ndotje të mjedisit dhe si ndikon zënja e hapësirave publike në ndotjen e tij? Ndotja e mjedisit është çdo e keqe që ne i bëjmë qytetarët i bëjmë natyrës, lidhur me industrializimin e shumë, i cili ka hapësuar gjithë bota globale, duke filluar nga shekulli 20 dhe në vijim. Por edhe mënyra se si sillen në qytetarët në jetën e përditshme, lidhur me lumenjt, me pasuritë natyrore, dhe kjo është një problematikë shumë e madhe e krijuar së fundmi në shekullin 20 dhe shekullin e 21. Kështu që mendoj që ne jemi në një situatë shumë të vështirë, kur themi ne, themi për gjithë qytetarët e botës apo gjithë vendet të cilat e kanë të zhvilluar industrinë e para. E dyta është mënyra se si sillemi dhe ne si qytetarë në jetën e përditshme, duke filluar që nga le të themi veprimet e vogla, elementare që ne jasim çdo ditë në vendin tonë, është për të ardhur keq, që do të thotë që ne si qytetarë nuk jemi të edukuar që të hedhim mbeturinat apo mbetjet, të hedhim në vendin e saktuar. Pra, që këtu fillon ndotja e mjedisit që ne i bëjmë çdo ditë si qytetarë vendit. Si ta kuptojmë parimin ndotë si paguan? Parimi ndotë si paguan është një parim i cili haset në çdo ligj, që do të thotë çdo ligj ka le të themi parashikimet, rregullimet ligjore për një fushë të saktuar dhe në fund fare nëse ky ligj nuk zbatohet, atëherë ka dhe penalitetet. Që nuk kupton për secilin nga ata persona fizik apo juridik të cilët kryen një krim mjedisor, ata do të mbajnë përgjegjësi apo edhe një kundravajtje mjedisore, sepse krimi mjedisor është akoma më i rëndë se kundravajtja mjedisore, atëherë do të gjobitet dhe do të paguaj lidhur me këtë kundravajtje që ka kryer ndaj mjedisit. Por, le të themi, koncepti lidhur me pagesën duhet të jetë një koncept më i gjerë se ligji, që do të thotë nuk është vetëm pagimi monetar, sepse ne kemi dëme të cilat janë të pariparushme, pra nuk është qëllimi i ligjit lidhur me dënimin që mund t'i japë një qytetar apo një subjekti privat lidhur me ndotjen, por qëllimi është që ai ta kuptoj apo të ketë, le të themi, frikë që mos a kryej këtë krim apo këtë kundravajtje administrative. Për shembull, nëse unë si qytetar shoh një rast të kërcënimit mjedisor, çfarë hapash duhet të ndjek? Atëherë ne jemi çdo ditë ne le të themi shohim raste të tilla që i përmendëm që nga rasti më minimal i cili është që një qytetar nuk shkon edhe të depozitojë mbetjet e përditshme familjare në vendin e saktuar. Do të thonë që këtu kjo është një kundravajtje e cila gjobitet dhe ne kemi të gjitha mundësitë ligjore që këtë ta le themi ta denoncojmë pranë autoriteteve përkatëse, të cilat fillimisht janë autoritetet e pushtetit lokal, pra bashkisë, dhe çdo bashki ka një zyrë të saktuar lidhur me mbrojtjen mjedisore, pra ose departament të përfshin një drejtori të caktuar, ose një zyrë e cila është posaçërisht lidhur me mjedisin. Dhe ligji ja ngarkon kësaj zyre që të kryej një hetim administrativ nëse kjo shkelje ka ndodhur apo jo. Fakti është se ne si qytetarë nuk mund ta provojmë
pra nuk kemi një prov konkrete lidur me këtë ras, por që organet administrative i kanë gjitha, të gjitha mundësit ligjore që të jetojnë, të marrin kamerat e vendit ku pretendohet apo ka ndodhur kjo kundravajtje, mm-hmm. por gjithashtu edhe i ka gjitha mundësit që të vëzhgojë dhe të hetoj këtë si ras, pra i ka kompetencat ligjore. Pra këtu kemi lidur me raset minimale, po pasaj kalujme edhe me ato raset mjedisore, ndotje të cilat janë ndotje më të rënda, duke filluar që nga, le themi, guroret që ne kemi në mas, dhe natyrisht që mund të jenë biznes shumë fitimprurës, por që mendoj që këtu problematika është më e madhe, sepse këto mund të jenë biznese apo ndërmarje të cilat mund të jenë nga ana ligjore të me një leje mjedisore, por nga ana tjetër duhet hetuar dhe duhet parë se si ka dalë kjo leje mjedisore. Pa. Pra, këtu është problematika që ne shohim çdo ditë dhe këtu pasaj hynë ndërgjegjes qytetare të çdo nënpunësi publik se si ka kryer ai detyrën e tij lidhur me procedura se si është realizuar dokumentacioni për marrjen e një leje mjedisore. Cilat janë dispozitat ligjore që mbrojnë mjedisin dhe gjejnë fushë zbatimi në përditshmëri? Tani dispozitat ligjore, këtë fushë së pari rregullon ligji themelor i cili është Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Pra ka dispozit përkatëse lidhur me mbrojtjen mjedisore, drejtën mjedisore, por në referim të kushtetutës ne kemi nënshkruar një sër konventash, të cilat janë detyruese për legjislacionin ton, duke filluar që nga Konventa Arus, edhe konventa të tjera, të cilat ne jemi bërë pjesë dhe këto janë konventa të cilat janë detyruese dhe janë pjesë integrale e legjislacionit ton. Gjithashtu ne kemi edhe ligj të posaçëm për mbrojtje mjedisore, ligj i cili shoqërohet me vendime të Këshillit të Ministrave, me udhëzime dhe urdhra të posaçëm, por gjithashtu ne kemi një agjenci kombëtare e cila merret me mbrojtjen e mjedisit, apo edhe Ministrin përkatëse e cila është posaçërisht lidhur me mbrojtjen mjedisore. Pra, kuadri ligjor është një kuadër i plotësuar, pra ne, duke qenë se aspirojmë për të integruar në Bashkimin Evropian, këto formalisht i kemi ratifikuar konventat, legislacionin për shkak edhe të procesit për afrimin të legislacionit me atë të Bashkimit Evropian, ne normalisht i kemi ndjekur dhe i kemi bërë pjesë integrale të fushës ligjore përkatëse, pra edhe këtu ne nuk kemi problem, por problematika që unë konstatoj është se këto ligje ngjelen formalisht të pazbatueshme, kjo për shkak të burimeve njërzore të pakta, për shkak të financimeve të pakta që qeveria apo institucionet e pushtetit lokali kushtojnë mbrojtjes mjedisore, duke qenë se ne jemi një shoqëri që kemi problematika nga më të ndryshme, por që në fund fundit, duke qenë se kemi një natyr të mrekullueshme që na ka dhuruar Zoti, i bie që ne ta keq menaxhojmë, ta keq përdorim dhe kjo do na kthehet në të ardhmen në një bumerang, sepse natyra ashtu si e trajton si çdo marrëdhënie tjetër, qoftë njerëzore por edhe natyrore, kthehet në të kundërt. Dhe pasojat ne i shikojmë çdo periudhë dimri, pra kemi lumenjë të cilat përmbysin fshatra apo edhe qytete, kjo për shkak se ne nuk kemi sjellë mirë me natyrën, por nga ana tjetër kemi edhe problematika lidhur me liqene, me lumenjë, me male, pra kemi erozionit vazhdueshme, dhe një problematik tjetër që është hasur këto 30 vite është edhe prerja e drurve, që ajo ka qenë një investim shumë i madh, ndonse ne kemi qenë një le themi sistem totalitar para viteve 90, por duhet evidentuar disa të vërteta lidhur me kontributin që ka bërë qoftë qeverisja e saj kohe, por edhe qytetarë, sepse
në finale ai ka qenë një mundi gjithë qytetarëve shqiptarë, cilët kanë kontribuar me punë vullnetare lidhur me mbjelljen, pullëzimin të kodrave, të maleve dhe të digave cilat janë ndërtuar, pra janë vepra publike të cilat janë investuar nga mundi dhe nga dirsa e qytetarëve shqiptarë. Gjithashtu, duhet të konstatoj edhe një problematik tjetër, e cila ka të bëjë lidhur me mënyrën se si menaxhohen këto vepra publike, pra ne kemi vepra të cilat janë dhënë me koncesion, pra vepra të cilat janë pasuri e qytetarëve dhe vjen një privat i cili mund t'i marri në menaxhim, por që nuk ka një feedback pozitiv. Pra, shumë mirë që i merë me... Por, nga ana tjetër, duhet këtë edhe detyrimin për të investuar dhe për ta mirëmbajtur, për ta zhvilluar ato vepër të cilin e merë në administrim. Sepse kjo është një praktikë e cila mund të ndiqet në shumë vende të zhvilluara, por që aty ka edhe... Këto kontrata kanë edhe detyrime, jo vetëm të drejta, nuk është vetëm qëllimi që ti ta marrësh edhe ta administrosh, të përfitosh, por duhet edhe që ta të investosh edhe të ta mirëmbash si vepra shumë të rëndësishme publike. Ndërkohë që ndodhe kundërta dhe më pas nuk ka asnjë reagimi. Mirë, Alban, okay, folëm për ndotjen e mjedisit, po mjedisin a ka ndonjë politikë që na mëson apo nxit të rinj apo qytetarët se si ta mbrojnë? Po duhet filluar që nga bankat e shkollës, pra që tek bankat e shkollës që fëmijët e vegjël, por edhe ata të cilët vazhdojnë shkollën nëntëvjeçare, duhet që të edukohen me frymën se si të sillen ndaj mjedisit. Unë do të sugjeroja që këto shkolla, pra me politikat të cilat i ndjek Ministria e Arsimit, nuk është qëllimi vetëm që ato t'i mësojmë përmendësh, por mendoj që është e nevojshme që fëmijët që në bankat e shkollës duhet të mësohen qoftë edhe praktikisht se si duhet të ndërveprojnë me mjedisin. Pra, ata duhet të organizojnë ekskursione të ndryshme, cilat i bëjnë ata më miqësor me mjedisin, por edhe ato të cilat i mësojnë në librat apo në diturinë natyrore apo në lëndët e saktuara për mjedisin, duhet që të edhe të praktikojnë në jetën e përditshme. Ashtu si kurse është edhe problematika që ka të bëjë me mënyrën se si ne sillemi me rrugën, pra se si mund të ecim si këmbësor në rrugë, që pa, dhe kjo është një problematikë e madhe, por që ne jemi ende shumë teorik lidhur me mënyrën se si nxënësit mësojnë apo të mësuarit e përditshëm. Pa. Që tu çalon problemi kryesor. Kjo është një temë tjetër faktikisht që neve mund ta trajtojmë një moment tjetër në lidhje me aksidentet rrugore dhe këmbësorët në veçanti. Sepse ndodh që kur ndodhin aksidente, fajin e kanë shoferët, por ne jemi vetë dëshmitar, jemi vetë këmbësor që rregullat shkelen dhe po shkelen edhe nga ne si këmbësor. Po, pikërisht, pra për këtë e kisha. Elban, unë të falenderoj që ishte pjesë e emisionit Intervista e ditës. Faleminderit për ju, për ftesën, edhe ishte kënaqësi që morëm pjesë në këtë diskutim kaq të këndshëm. Sigurisht që do jemi edhe në intervista të tjera. Patjetër, me kënaqësi. Miqtë e Radios Ngjallja, ju falenderoj që keni qëndruar në minutazhin e emisionit Intervista e ditës. Bashkë të dëgjohemi sërish nesër. Dëgjuat, intervista e ditës në Radio Ngjallja.